Rizaj, 59 vjeçare e Krem Sadiku dëshohet si ka therrur me thik 4 persona, në mesin e të cilëve edhe 2 vajza të mitura. Ende nuk dihen motivet e këtij rasti. Klan Kosova mëson se i dyshuari kishte qenë në burg dhe ishte liruar para një kohe. Sipas informacioneve që ka klani, ai ende nuk është intervistuar. Intervistimi pritet të bëhet sot gjatë ditës, derisa motivet e ngjarjes pritet të zbardhen pasi të përfundojnë hetimet. Klani mëson se 2 nga të therrurit janë ende duke u trajtuar, ndonse jashtë rreziku për jetë, kurse 2 të tjerë janë liruar nga shërbimi spitalor.